Serbët në veri thonë se pas marveshjes, Kec Elektrosever do të paguajnë energjinë elektrike. Specialia Bastise interviston ish komandantin Hagji Shala, në Hagë vazhdojnë dëshmit në rastin të thaqje të tjerë. Në nshkruat marveshja për ngroje djelore, pritet përfitojnë bi 38.000 qytetarë. Mjegula shkakton në aksident zingjiror në autostradën Ibrahim Rugova, 14 vetura të dëmtuara e disa të lëndura. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror të lajmeve në televizionin publik të Kosovës, nderuar teleshikues. Serbët në veri rrymën nuk e kanë paguar asnjëherë deri më tani, por me arritjen e marrëveshjes komerciale ndërmjet Kecit dhe Elektroseverit, pritet të nis faturimi energjisë në katër komunat e pjesës veriore të vendit. Qytetarët e intervistuar thonë se do ta paguajnë rrymën. Nga Kecit tan RTK se Elektrosever duhet të përmbush kontratën si nën kontraktues i Kecit, marrëveshje kjo që është në përputhje me marrëveshjet e energjisë të vitit 2013, asaj të energjisë të vitit 2015 dhe udhëzuesin për zbatimin e marrëveshjeve energjetike të nxjerra më 21 qershor 2022. Qytetarëve serb në komunat veriore shumë shpejt do të duhet ta paguajnë energjinë elektrike. Kjo pasi kompania serbe Elektrosever të shtunën në nënshkroi marrëveshje për furnizim me energjinë me kompaninë kosovare për distribuimin e energjisë elektrike KEDS. Mbispothi Opishin Greçani. Ne jemi qytetarë të thjeshtë, si të thon ashtu do të ndodh. Çfarë mund të bëj unë? Ne nuk vendosim për asgjë. Nëse vendosin do ta paguajmë pa problem. Çfarë të bëjmë? Duhet të ngrohemi disi. Nëse kemi para, do të paguajmë, por çështja është se pensionet janë të vogla, të ndalin rrymën e mos të kemi me çfarë të ngrohemi, mos e bëft zoti. Por kur pritet të bëhet furnizimi dhe faturimi i energjisë në komunat me shumicë serbe në veri të vendit, ende nuk dihet. Nga kompania serbe Elektrosever, këtu në veri nuk kanë pranuar të flasin lidhur me marrëveshjen të cilën e kanë nënshkruar të shtunën me kompaninë kosovare KEDS. Për arritjen e marrëveshjes, zëdhënësi i KEDS-it Lulzim Krasniqi tha se Elektrosever duhet të veprojë si nën kontraktor i KEDS-it. Me nënshkrimin e kontratës, Elektrosever si furnizues i licencuar nga ZRE-ja mund të filloj operimet për kryerjen e aktiviteteve të furnizimit në pjesën veriore. Kontratat e nënshkruara ndërmjet Kecit dhe Elektroseverit e mundësojnë këtë bashkë me rolet dhe përgjegjësitë e rregulluara të secilës palë konform legjislacionit primar dhe sekondar të aplikueshëm në Republikën e Kosovës. Kontrata e nënshkruar me Kecin rregullon përdorimin e rrjetit të shpërndarjes sipas marrëveshjes për kyçje, njësoj si për furnizuesit e tjerë që janë aktive në Kosovë. Krynegociatori i Kosovës për bisedimet me Serbin, Besnik Bislimi, tha se me nënshkrimin e kontratës komerciale ndërmjet Kecit dhe Elektroseverit, u bë një hap tutje drejt normalizimit të furnizimit me energji dhe faturë. Shkojmë tani në Serbi, atje ku partit politike janë duke u përgatitur për fushatën e zgjedhjeve që do të mbahen atje. Njohësit e çështjeve politike atje thonë se partia e Vučićit ende merret me çështjen e Kosovës si propagandë për të fituar zgjedhjet, ndërkohë që opozita mund të rrezikojë të humbë këto zgjedhje, pasi sipas tyre kërkuan normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Pranimi apo refuzimi i planit evropian është polemika kryesore e shumicës së partive politike në prag të zgjedhjeve të 17 dhjetorit. Sipas ekspertëve, negociatat dhe presionet e perëndimit ndaj Beogradit ndikuan që partitë politike ta imponojnë Kosovën si temë dominuese gjatë fushatës. Pasi për qytetarët e Serbisë, Kosova shihet si një nga prioritetet me të cilat duhet të merret shteti, këtë prioritet e kanë marrë edhe partitë politike. Tonin dominues nga pikpamja e pranimit apo mos pranimit të marrëveshjes evropiane e japin partitë e djathta apo të qendrës së djathtë, sepse për to Kosova është praktikisht e vetmja temë në këtë fushat dhe po mundohen t'i mobilizojnë votuesit në platformën e kundërshtimit të marrëveshjes evropiane. Në këto zgjedhje, politika antiperendimore po bëhet gjithnjë e më e fort, ndërsa fushata bëhet më shumë si një garë për nacionalistin më të madh, se sa në oferta për tema jetësore në një vend ku demokracia është rrezikuar.
Partia e Vučićit përpiqet të fshehë dhe të prezantoj Kosovën si temë për të cilën do të fitet pas zgjedhjeve. E djathta këmën gullë për Kosovën si temë vetme, ndërsa koalicioni pro-evropian Serbia kundër dhunës po përpiqet që këtë çështje ta bëjë më pak prioritet se sa sundimin e ligjit dhe integritetin e institucioneve. Partit e përdorin Kosovën për afrimin me votuesit, ndërsa politika reale është diçka krejtësisht tjetër që i pret pas zgjedhjeve. Në këtë fushat, Kosova mbetet çështje që të gjithë duan ta shfrytëzojnë. Në një atmosferë të tillë, më së shumti politikisht rrezikon opozita pro-perëndimore, që promovon normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Procesi i dialogut dhe përkushtimi i Kosovës drejt integrimit evropian kanë qenë në fokus të takimit që kryeministri i vendit Albin Kurti ka pasur me kancelarin gjerman Olaf Scholz që atë vizitës në Berlin. Kurti ka thënë se në takimin me shefin e qeverisë gjermane janë dëshmuar marrëdhëniet e forta dy palëshe dhe vizioni për bashkët si social-demokrat për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenjes në të dyja vendet. Gjatë kësaj vizite, Kurti ka theksuar se ka marrë pjesë në kongresin e parë social-demokrat të Gjermanisë, SPD, për të cilën tha se është biseduar për fuqizimin e bashkëpunimit brenda familjes politike të spektrit të majtë social-demokrat. Gjatë qëndrimit në Gjermani, kryeministri ka takuar edhe mërgjimtarët të cilët tha se i ka informuar për zhvillimet në vend. Ua përcjell tani të tjera zhvillime të ditës me urdhër të zyrës së prokurorit të specializuar në Hagë, të hënën, është bastisur shtëpia e ish deputetit Haxhi Shala në banjt Malisheves, derisa ky fundit është dërguar për intervistim në zyrat e Uleksit në fushë Kosovë. Familjarët e Shalës kanë thënë se pretendohet se arrestimi i Haxhiut është bërë për shkak të pengimit të drejtësisë. Është një gjykate pa drejtë, e njanshme. Për këtë pa, arsye jam për zhbërënjë. Ish komandanti i ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe ish deputeti nismës për Kosovën Haxhi Shala është arrestuar në orët e hershme të SHN-s nga forcat e Uleksit me urdhër të zyrës së prokurorit të specializuar. Familjarët treguan se Shala nuk është lejuar të ketë kontakt gjatë bastisjes së shtëpisë që sipas tyre ka zgjatur rreth gjysmë ore. Arrestimi ka ndodhur në orët e hershme të mëngjesit. Tash kemi ditë kush gjoh, unë kam shkuar në punë me punëtor. Më kanë emru masanena familja, thonë që kanë orë dhe kanë marë policia. A i ka orë prej Prishtinës, ka posë me qohë bombën në Prasjan, Brezan. Pengimi i drejtësisë si pas familjarve thuhe se është arsueja e arrestimit. Arsueja pa thonë që pengim drejtësisë, që të sa nuk ka, shku me marë njëzit, pse ka dhonë kundributë për vend vetin, pse ka, kjo është e pasjëshme. Nga zyra, prokurorit të specializuar në Hagë nuk kanë treguar arsyet për arrestimin e tij. Zyra e prokurorit të specializuar është duke kryer operacione të vazhdueshme në Kosovë dhe nuk ka komente të mëtejshme. Bastisjen dhe intervistimin e Shalës e kanë dënuar nga organizata veteranëve të luftës UÇK-s. Pengimin e drejtësis e ka bërë dhe e bën zyra e prokurorit të specializuar në Hagë. Bastisjet, arrestimet e ekstradimet si ndodhi sot me bashkëluftetarin Haxhi Shala bën për t'imbuluar dështimet dhe skandalet e një pasnjëshme të tyre. Gjatë 2020-ës, Shala ishte intervistuar nga dhomat e specializuara në cilësinë e të dyshuarit. Ndërsa në Hagë ka vazhduar gjykimin dhe i shkrerëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimit. Të hënën dëshmuan ish zyrtarja e OSB-s Sandra Mishel dhe Dejan Jeftić. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka vazhduar dëshmin ish zyrtarja e OSB-s Sandra Mishel dhe Dejan Jeftić. Në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit e Recep Selimit. Mitchell foli për rëmbimet dhe arrestimet që pretendohet se janë bërë nga persona me uniforma të UÇK-s, si dhe për qeverinë e përkohshme në Kosovë. Kur filloi mbulimi në media e këtyre rëmbimeve dhe ndalimeve në Sedini? Sa i takon servet që deklaruar të zhdukur, kam filluar në verën e vitit 1998. Si pas dëshmis duaj, Thaçi po përpiqej që të ushtronte ndikim
të qeverisë përkohshme dhe të UÇK-s, ndërkohë që administrata e Kombëtarëve Bashkuar po i thoshte atij që nuk kishte as qeveri dhe nuk kishte as ministri mbrojtje. Edhe i thoshte që në fakt ne jemi njësia që jemi nën kontroll dhe jemi përgjegjës, apo si shtë shu dëshmitare, përgjegje po. Gjatë dëshmisë së saj, Mitchell ka thënë se kanë hasur më shumë në vështirësi për të pasur qasje tek të burgosurit shqiptar se sa tek ata serb. Si ishte më komplikuar se më vështirë për ju që kishit qasje tek të burgosurit shqiptar, të ndaluarit shqiptar? Të ndaluarit shqiptar zakonisht ishte në zonat që kontrolloheshin nga UÇK-ja. Do të thënë në zonat që UÇK-ja kishte kontroll mbi territoret. A ishte në njëri për jush i punësuar nga policia serbe? Jo. Mitchell të hënën e ka përfunduar dëshminë e saj para dhomave të specializuara në Hagë. Këshilli i prokurorial i Kosovës ka rizgjedhur prokurorin Blerimi Sufaj, krye prokuror të prokurorisë speciale të Kosovës, për një mandat 4 vjeçar. Rizgjedhja i Sufajt në këtë pozitë erdhi pasi nga komisioni vlerësues ishte renditur si kandidati me më së shumti pikë të mbledhura dhe ishte rekomanduar KPK-s për votim. Ndaj këtij vlerësimi, kundërshtime kanë paraqitur kundër kandidatëve i Sufajt, prokurorët Naim Abazi dhe Advoe Dema, por që kundërshtimet e tyre ishin refuzuar nga komisioni për rishqyrtim. Do të flasim tani për rezultatin e dobët që morën nxënësit kosovar në PISA. Sipas Institutit Edgar, 66% e nxënësve kanë deklaruar se pyetjet në këtë test ishin konfuze. 34% kanë thënë se pyetjet ishin të qarta, ndërka gjysma tjetër kanë thënë se pyetjet ishin të vështira. 66% të nxënësve kanë deklaruar se pyetjet ishin konfuze, për 34% prej tyre ishin të qarta, përderisa 50% prej tyre ishin mesatarisht të vështira, e mbi 21% të nxënësve kanë thënë se pyetjet e testit PISA ishin të vështira. Kështu thuhet në hulumtimin të cilën Instituti Edgard ka realizuar me nxënësit të cilët ishin të përfshirë në testim, me titullin Performanca e nxënësve kosovar në testin PISA për vitin 2022. A ishin të informuar nxënësit pjesëmarrës për testin PISA? Kjo ka qenë pyetja jone e parë dhe super e rëndësishme që i kemi pasur për gjithë pjesëmarrësit. Dikurat 89% e tyre janë deklaruar se kanë qenë të informuar për këtë testim, dhe të pa informuar kanë vetë raportuar 19%. Ky informimi i tyre pastaj ka qenë i shkallëzuar. Kanë qenë në mas madhe të informuar për pjesëmarrje, mirë po jo domosdoshmërisht të informuar për përmbajtje të testimit. Nga pjesëmarrësit ushtrua nevoja që të punohet në kushtet dhe përgatitje në nxënësve në testimin e radhës. Do t'i kishim kushtuar një rëndësi si shtet testit PISA dhe nxënësit tonë do t'hyni në test të përgatitur se kanë me pas një rezultat. Qovë si shkollë, qovë si individ, atëherë unë e besoj që do të dilnim pak më ndryshe. Testi këtëherë është mbajtur në formë digitale, me USB, edhe ka pas problemet të natyrave të ndryshme, për shkak të pajisjet të vjetruar, janë ristartu kompjuteret, ka pas rase kur nxënësi ka kërku me lirue se nuk ka pas bus për me shku, se ka qenë periferive. Ky hulumtim është realizuar me 280 nxënës të moshës 15 vjeçare, që nga viti 2015, më 2018 dhe së fundmi në testimin e viti 2022, Kosova u listua pothuajse në fund të tabelës në lexim, shkencë e matematik në rezultatet e testit PISA. Kryeministri Albin Kurti ka njoftuar se Kosova është antërsuar në organizatën ndërkombëtare Shoqata Europiane e Kartës Rinore. Në përmjet një postimi në Facebook, Kurti ka thënë se e i ka bën bashk 30 shtetet e Europës që lëshojnë kartën Europiane Rinore për mi 7 milion të rinj. Pas aplikimit sukseshëm të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, qeveria do të ofrojë kartën pa pagesë për gjithë të rinjt nën moshën 30 vjeçare, pavarësisht gjinisë, përkatësisë etnike, aftësive, apo statusit socialo-ekonomik. Karta do tjetë e qasshme në formë digitale, në të gjitha gjuhët zyrtare të vendit tonë, ka thënë Kurti. Si pas ti, karta do të japë qasje në mbi 60.000 zbritje dhe benefite në transport, akomodim, kultur, sport, arsim, shërbime dhe produkte kudo në Evropë të rinjve.
Kryetari Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi ka kërkuar nga deputetët që të mos e përkrajnë propozimin e qeverisë për ndarjen e buxhetit për investimet kapitale. Sipas tij, ai është diskriminues dhe se partia në pushtet i ka mbështetur vetëm komunat të cilat i udhëheq. Derisa për 4 komunat që udhëheqen nga lëvizja vetë vendosje, qeveria ka ndarë më shumë se gjysmën e buxhetit për investime të reja kapitale për vitin 2024 për 4 komuna që udhëheqen nga Partia Demokratike e Kosovës, Ferizajn, Skënderajn, Kaçanikun e Ahanin e Lezit, nuk është ndarë asnjë cent. Gjilani, Shtimja, Kamenica dhe Podujeva përbëjnë 11.6% popullsisë së Kosovës, ndërsa u është ndarë 59.5% e buxhetit për investime të reja kapitale. Ndërkaq për të gjithë të tjerët që janë 88.4% e popullsisë, qeveria ka ndarë vetëm 40.5% të këtij buxheti, ka shkruar Krasniqi. Sipas tij, ky është diskriminimi më i egër institucional ndaj qytetarëve në historinë e Kosovës që prej çlirimit të vendit. Ai ka kërkuar nga deputetët përfshirë ata të pushtetit që të mos e votojnë këtë propozim për buxhetin. Ministria e Financave dhe Termokosi kanë nënshkruar 3 marrëveshje për ndërtimin e ngrohtores diellore në Prishtinë. Nga ky projekt do të përfitojnë ngroje 38.000 qytetar. Projekti ka vlerën prej 80 milion eurosh. Në Prishtinë pritet të nisë zbatimi një ndër projekteve më të mëdha në rajon, i cili thuhet se do të sigurojë ngrohje të qëndrueshme e çmime të vogëlshme për qytetarët. Kjo me rastin e nënshkrimit të 3 marrëveshjeve për ndërtimin e ngrohtores diellore nga Ministria e Financave dhe Termokosi. Përveç dobisë në terma ekonomik, kjo iniciativë, pra ky projekt ka një rol thelpsor edhe në përmirësimin e cilësisë së ajrit, zvoglimin e emetimit të dioksidit karbonit, si dhe i kontribon objektivit të përgjithshëm e që është tranzicioni në energjinë e gjelbër. Si projekti më i madh në rajon, Solar for Kosovo do të mbuloj me panele solare një hapsirë prej 69.000 metra katror, me kapacitet termik 50 MW, duke furnizuar 12.000 konsumator me mbi 38.000 banor në Prishtinë. Projekti rreth 80 milionësh u bë i mundur pas marrëveshjes me Bergjin e granteve nga qeveria gjermane dhe bashkimi evropian. Si partner jam shumë optimist se atë që do ta nënshkruajmë sot në 2-3 vitet e ardhshme do t'i shohim rezultatet e para. Këto janë hapa të rëndësishëm për të bërë ndryshime në sektorin e energjisë në Kosovë, në tranzicionin nga qymyrin e energjisë të pastër dhe për të përmirësuar sigurinë e energjisë. Jam i sigurt që ne të gjithë do të shohim zbatimin e suksesshëm të projektit. Sigurojmë mbështetje të plotë për Termokosin, për të mundësuar realizimin e projektit drejt një fillimi të shpejtë të përfitimeve për qytetarët e Prishtinës. Pas realizimit të projektit, parashihet që nga shërbimet e Termokosit të përfitojnë edhe 38.000 qytetarë. E pavarësisht zgjerimit të rrjetit që është bërë gjatë vitit, ka disa qytetarë që nuk janë kënaqur me ngrohjen që po e ofron Termokosi. Afrim Sefiajt, banor në lagjën Kodra Djelit, i duhet të qëndroj me robat e trasha brenda në banesë. Ai thot se ngrohja nga Termokosi nuk është po e jep ngrohje kualitative. Jo, knesh, jo. Unë e po thëmë dhe pas sa gjak e drunë kom, e kësha me shpret. Minja nuk i dërësëm, e se këtë me konë zetë, temperaturë, po në për nërë. Si bot në mami s'ki. Edhe në familjen Muriqi, banor të së njëjtës lagjeje, nuk janë të kënaqur me ngrohjen. Dejnë me nxez, nuk është nxez të fare. Ti kur pagun, ti dhe me pasë nxezimje, ti kur pagun ato tolla, ti dhe me mu furnizu me nxezimje. Normal edhe përsi s'kam thmi të vegje, na jemi të rritum, po vdu me pasë ngrat, se tash na jemi as me nxezimje, as me dru. Këtë vit nxezimje shëndrore për duket pak ma, me për një intensitet ma të dopt, edhe shpër një kërpo ditë netët ma të ftoft, apo duhet pak me ndimu me nxezimje me rrymë, apo diçka të ngjajshme. Kryeshefi i Termokosit, Fisnik Osmani, e pranon se në disa ndërtesa në kryeqytet kanë probleme me ngrohjen. Pra ne po ofrojmë temperatura të përballueshme, temperatura të qëndrueshme në bazë të diagramit cilin punojmë. Mund të them që sot kur po flasim mund të kemi temperatura më të ulta, ndoshta në 8-10 objekte në Kretë.
në Krejt Prishtinën, me theks në disa pjesë në bregun e diellit që nuk është problem prej sot, pra është problem prej vitit 2004. E tutje mirë, po punojmë që ta zgjidhim edhe këtë. Osmani thot se aktualisht ngrohtorja e qytetit po i furnizon mbi 100.000 qytetar në Prishtinë. Për Prishtinën do të ketë edhe një projekt që pritet realizohet vitin tjetër. Bëhet fjalë për ristrukturimin e rrjetit autobusëve të transportit publik dhe atë privat. Kjo do të mundësohet përmes një projekti që e mbështeti Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe Sida Suedeza. Komuna e Prishtinës pritet ta ristrukturojë rrjetin e transportit publik të udhëtarëve. Kjo do të mundësohet nëpërmjet një marrëveshjeje që u nënshkrua ndërmjet Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, Sidas Suedeze dhe Komunës së Prishtinës. Me këtë marrëveshje e marrim një grant gati 100 milioni faktikisht për konsulencë nga IBRD-ja, pra nga Berzhi, që do të na ndihmojë në modernizimin dhe rifunksionalizimin e transportit urban, pra edhe të flotës të re të autobusave, ku edhe ndërlidhim edhe sektorin publik së bashku me sektorin privat. Si pjesë e procesit, ka me qenë edhe reforma e biletave, ku do të bëhet edhe digitalizimi, pra mundësia për digitalizim të biletave. Posaçërisht nga ky projekt, përfitojnë qytetarët e Prishtinës me çka do të rritet numri i autobusëve. Planifikojmë të blejmë 30 autobus shtesë duke përfshirë autobus shumë eficient që nuk do të ndotin ambientin, 6 nga të cilët do të jenë elektrik. Mendoj që ndryshimin do ta vërejni që në vitin e ardhshëm. Pjesë e këtij projekti do të jetë modernizimi i linjave aktuale rreth 60 milionit të financuara nga Sida Suedeze dhe Berzhi për dizajnimin e linjave të reja më të mira për të siguruar mobilitet më të mirë të njerëzve. Transformimi i trafikut urban sipas zyrtareve do të ndikojë në përmirësimin e transportit në kryeqytet. Së paku 14 automjete janë përfshirë në një aksident zinxhiror mëngjesin e sotëm në autostradën Ibrahim Rugova. Në këtë aksident u raportua edhe për të lënduar. Policia e Kosovës ka apeluar për kujdes gjatë vozitjes në këtë kohë me ngrica dhe mjegull për të shmangur rastet e tilla. Rreth orës 7 të mëngjesit, sepaku 14 automjete u përfshin në një aksident zinxhiror në autostradën Ibrahim Rugova. Nga ky aksident, sipas policisë, u raportua për persona të lënduar, ndërsa kushtet atmosferike sipas tyre ishin të pafavorshme. Policia ka apeluar për kujdes për shkak të mjegulles. Mëngjesi së hënës ishte i tillë me mjegull dhe ngrica, ku si pasojë e aksidentit mbetën të lënduar disa persona. Ndaj policia Kosovës ka apeluar për kujdes të shtuar. Në lidhje me rrezikun nga aksidentet, ka folur edhe eksperti i komunikacionit Nol Deda. Unë përshof se aty është akull i zi për fatkeq, janë urat ose viaduktet, aty ku s'ka ujë për fune, është i pashmangshëm aksidenti në për këto situata. Vetëmja shansë për mju shmangë të në aksidenteve është distanca sigurisë. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, sipas policisë së Kosovës, janë shkaktuar 25 aksidente trafiku me të lënduar dhe 38 me dëme materiale. Nëpërmjet mbjelljes 105 drunjve në Orland Podujevës, përkatësisht në oborrin e shkollës Zeir Pajaziti, është shënuar dita ndërkombëtare e maleve. Këta drunje erdhën si donacion nga Ministria e Mjedisit. 105 drunjë u mbëllën në oborrin e shkollës Zahir Pajaziti në Orland të Podujevës. Drunjët për shkollën u dhuruan nga Ministria e Mjedisit në shënim të ditës ndërkombëtare të maleve, që zgjodhi këtë shkollë për të shënuar këtë ditë. Ky aktivitet u shënua në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Institutin për Politika Zhvillimore INDEP. Nxënës të kësaj shkolle theksuan rëndësinë e mbrojtjes së mjedisit. Është drejta që na me imbrojt malet sa ma shumë natyre se jep ojrin e pasër. Ojrin e pasër neve na nevojitit për shëndet. Se për shambull, të këpyjët natyra është gjithë që ka nevojshme për kafshët, po ashtë edhe njëri jo. Nëse na mendojmë që për ambient ose mendojmë për natyren që na rëthë neve, atër kemi me mendu për neve, për vetën dhe për gjithë shoqërinë tonë. Edhe drejtori i shkollës tha se është e rëndësishme mbrojtja dhe ruajtja e mjedisit. Ne i kemi aq të edukuar nxënësit që
krejt kanaqet, krejt ato plastike që janë nuk hudhen në liqe, për arsye se mbrojtja, ose mbrojtja vendit, me dashat dhejmë duhet me mbrojt edhe oborin. Nga Ministria e Mjedisit thanë se është duke u punuar që të parandalohet dëmtimi i pyjeve. Pa dyshim përmes organeve kompetente të Republikës së Kosovës dhe raportet të ndryshme që ato janë publike, ne kemi në vazhdimësi dëmtim të pyjeve në Republikën e Kosovës, mirë po inspektorati brenda kapacitetet të tyre janë duke zhvilluar punën e tyre në mënyrë që të ndalohen këto dëmtime nga qytetarët e pandërgjegjshëm. Në kuadër të shënimit të kësaj dite, përfaqësues të ministrisë mbajtën ligjërat për nxënësit dhe stafin e shkollës, derisa u tha se ruajtja e maleve është faktor kyç për zhvillimin e qëndrueshëm mjedisor. Afaristi nga Kaçaniku, Bujar Bela, që jeton dhe vepron në Berlin, i ka dhuruar RTK-s një donacion me karrige për gazetarët dhe redaktorët e dhomës së lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Bela ka thënë se ky është një kontribut i vogël i tij për punën e madhe që bëjnë gazetarët e mediumit publik. Gjithashtu Bela, në takim me drejtorin e televizionit, Rilind Gërvalla, ka shprehur gatishmërinë që ekipi i RTK-s që përcjell festivalin e filmit Berlinale t'i asigurojë akomodimin dhe ushqimin përgjatë gjithë festivalit. Tani do të shkojmë në Tel Aviv, atje ku është ekipi RTK-s. Gazetari Dardan Ramabaja gjatë ditës ka vizituar nga afër pikat ku ka pasur konflikt ndërmjet Izraelit dhe Hamasit. Lidhemi tani drejt për drejt me të. Dardan, mirëmbrëma, të përshëndes. Cila është situata aktualisht në Izrael dhe çfarë keni parë gjatë gjithë ditës sot atje? Ashtu siç është raportuar gjatë gjithë ditës, kanë vazhduar operacionet izraelite kryesisht në jug, por edhe në pjesë tjera të Gazës. Me qenë sa atje është e pamundur të hyet, ne kemi vizituar pothuajse të gjithë rripin kufirin izraelit me rripin e Gazës dhe kemi qenë edhe vetë dëshmitar të bombardimeve dhe kemi parë jashtëzakonisht shumë bombardime, kemi dëgjuar në fakt, por edhe kemi parë tymin e zi që delte nga pikat të cilat goditeshin. Por me qenë se nuk kemi mundur të dalim në atë pjesë, ne kemi vizituar edhe komunitetet hebreje që janë sulmuar në sulmin, në masakrën e Hamasit me 7 tetor, ku kemi parë jashtëzakonisht shumë shkatrim. Gjatë ditës gjithashtu kemi vizituar edhe spitalet rajonale, ku kemi takuar njerëzit që kanë mbjetuar masakrën, e gjithashtu edhe familjarët e njerëzve të cilët janë kidnapuar. Po ashtu kemi takuar edhe mjek të cilët kanë qenë, të cilët merren tani me viktimat e masakrës së Hamasit, por të njëjtit kanë punuar edhe gjatë luftës në Kosovë, ku janë marrur me refugjatët në Maqedoni. Dardan, natyrisht kam shumë pyetje për të bërë, por më fol pak lutem për situatën e sigurisë atje. Ju si gazetar, gjithë media botërore me fokus veçantë e interesuar për të përcjell ngjarjet, më tregoni pak si është në këtë aspekt siguria në atë vend, ku jeni, me çka po ballafaqoheni konkretisht? Nuk po ju dëgjoj. Po të pyes, Dardan, për nivelin e sigurisë në vendin ku ndodheni, gazetar, media nga e gjithë bota është e interesuar për të përcjell ngjarjet në Hamas, sigurisht edhe në Tel Aviv po ashtu. Më thuaj pak si është situata e sigurisë atje. Sa të sigurt po ndiheni, Dardan? Po, është ne jemi tani jemi në Tel Aviv. Në Tel Aviv këtu ka siguri, por sot në disa raste ka pasur raportime për raketa që vijnë nga Hamasi. Kemi dëgjuar vetëm alarmet, por nuk ka pasur diçka, nuk ka rënë ndonjë raketë. Mirë po sulme të tilla këto janë të vazhdueshme. Çet media botërore gjithë situatën atje, ke kontaktuar me gazetarët nga media të ndryshme në botë, çfarë thuhet për situatën? Nuk kemi kontaktuar por me gazetarë, por kemi takuar si tash edhe më herët, edhe refugjat shumë që kanë ikur nga pjesa që është në kufi me Gazën pas sulmit, të gjithë janë shpërngulur, shumica në Tel Aviv janë me mira prej tyre, të cilët edhe protestojnë çdo ditë,
të cilët kërkojnë të afërmit e tyre që janë kidnapuar. Po ashtu jemi takuar edhe me ushtarak Izraelit dhe pritet që operacionet do të vazhdojnë. Dan, të falenderoj për këto informacione që sole nga Tel Aviv dhe të uroj në radhë të parë shëndet dhe të ndjehesh shumë i sigurt edhe të presim për informacionet të radhës. Të nderuar televizikues, me këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Tel Avivi dhe gazetarin ton atje, e përmbyllim këtë edicion qendror të lajmeve duke ju falendëruar për vëmendjen që na e keni kushtuar. Natën e mirë. Mirupafshim.